Të padenja për demokracinë ka cilësuar ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë Silvio Gonzato sulmet kundër SPAK-ut dhe kreut të këtij institucioni Altin Dumani, të bëra nga ish presidenti Ilir Meta ditët e fundit. Nuk mendoj se sulmet ndaj gjyqësorit janë të denja për demokracinë. Kemi folur kështu që dua ta lëmë kaq. Deklarata e Gonzatos vjen pas reagimit zyrtar që Selia Bejes, ambasada e Shteteve të Bashkuara dhe ajo e Britanisë së Madhe bën një ditë më parë, duke dënuar një zëri sulmet e lëshuara kundër prokurorëve të SPAK-ut dhe drejtuesit të këtij institucioni Altin Dumani. Përfaqësi diplomatike në Tiranë përmes reagimeve zyrtare mbështetën deklaratën e bërë nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë, duke dalë në mbrojtje të institucioneve të reja të drejtësisë dhe duke vlerësuar rolin kyç që ato luajnë në demokracinë e Shqipërisë, ndaj të gjithë atyre që kërkojnë të japin fund pandëshkueshmërisë. Tre selitë më të rëndësishme diplomatike në vendin tonë u angazhuan për mbështetjen e tyre në ngritjen e kapaciteteve që SPAK-u të luftojë korrupsionin dhe krimin organizuar. Prej disa ditësh, presidenti Ilir Meta ka akuzuar drejtuesin e SPAK-ut Altin Dumani se është vënë në shërbim politik të kryeministrit Rama për ta çuar atë prapahekurave.